Festat ka nevoj për dashuri, veçanërisht për fëmijët. Kush tjetër veç fëmijëve me nevoja të veçanta mund të gëzojë më shumë në këto ditë festive. Me moton bëhu babaqysh për një fëmijë me aftësi të veçanta, është organizuar për të dytin vit aktiviteti nga shoqata Së Bashku Ne Mundemi. Pjesëmarrës në këtë aktivitet të veçantë ishin fëmijë dhe prindër, të cilët dhuluan lodra, veshmbathje dhe ushqime për familjet e këtyre fëmijëve. Drejtues të institucioneve në Bashkinë Durrës si Adrian Gura, drejtues i Arsimit dhe Kulturës, zonja Eva Budini, drejtoreshe postës Durrës, drejtoresha e shkollës Mihal Ikonomi, zonja Dalina Beshiri, u bën bash në këtë ngjarje festive. Fëmijët e shkollës Mihal Ikonomi interpretuan programin artistik me fëmijët e shoqatës, si dhe dhuruan disa pako me ushqime për disa nga familjet më në nevojë. Me ta u bashkuan dhe nxënësit e shkollës Jani Kukuzeli. Dhe çdo ditë tuaj, unë do t'jem pranë jush, siç kam qenë deri tash prej 3 vitesh. Falenderoj nënat e këtyre fëmijëve që janë heroina për të ndihmuar këta fëmijë për të në rritjen e tyre. Drejtuesja e shoqatës, Elsa Tasha, shprehu se misioni do të vazhdojë edhe përgjatë viteve të ardhshme me nisma, projekte dhe kontribute për fëmijët dhe prindrit. Përfaqësuesit e shoqatës falenderuan të gjithë ata që mundësuan organizimin e këtij aktiviteti.